që janë të pagatuare dhe prandaj duken pak makaronat. Dy feta bukë të vogla, një portokall, një moll, shumë pak tërshër, një patate, edhe dy patate mund të ishin pak mjalt, edhe makaronat bëjnë sasinë minimale, thamë. Që binte 150 gram. Pastaj dikush mund të toleroj pa problem dhe 250 gram edhe 300 gram sheqer në ditë. E rëndësishme është ta themi edhe një herë zgjedhja nga cilat ushqime e merrni sheqerin. Bëjmë një listë për ta mbyllur, shportën, shkojmë në pazar edhe do të zgjedhim çfarë. Të gjitha këto. Pra, të gjitha këto që kemi nga... në kryes. Shiko, pjatën themi gjysmën duhet ta mbushim me perime. Që tjetë, që t'jemi në rregull me sheqerin. Karota, kastravet, sa gjysmën e pjatës me perime dhe jeshilli që duhet jenë patjetër pjesë e perimeve, pastaj zgjidhni vetë një ngjyrë jeshile, një ngjyrë portokalli apo një ngjyrë të kuqe apo të bardhë. Pjesa tjetër ndahet në dy gjysma dhe njëra gjysmë, pra çereku i pjatës, duhet të ketë si zbën një burim karbohidratesh të mirë që mund të jenë fasulet, mund të jetë buka e zezë, mund të jenë makaronat integrale, mund të jetë dhe patatja këtu, bizelet, pra të gjitha ushqimet që kanë si që thamë brumrat që themi në, brumrat, ose perimet me amidon. Dhe pjesa tjetër është pa sheqer, që është mishi, peshku, ose në rastin e proteinave të bimore nuk ka nevojë as për mish, për peshk. Me laktozën si burim, pastaj si ti mbajmë raportet, një gotë qumësht në ditë. Një gotë qumësht në ditë është baraz me një portokall. E kuptoj, djathin nuk e llogarisim. Jo, djathin nuk e llogarisim. Dy, tre racione bulmet në ditë duhen se zbën, një gotë kos dhe një gotë qumësht, edhe pak djath, bëjnë tre racionet e nevojshme për kalciumin. Kjo është pak a shumë shporta që duhet keni parasysh kur zgjidhni vlerat ditore, për ata që duan ta mbajnë sheqerin në kontroll, por edhe për ata që e kanë domosdoshmëri mbajtjen e sheqerit në kontroll sepse e kanë kaluar fazën e parandalimit edhe vuajnë, po themi, nga diabeti. Pra, diçka të lloj, të përshtuar? Lloji i sheqerit që marrim, sasia totale, shpërndarja në përvakte dhe larmia. Këto janë gjërat që duhet mbajmë mend. Pra, mos ta marrim sheqerin të gjithin nga makaronat, po ta shpërndajmë nëpër ushqime të ndryshme. Në këtë mënyrë do jemi shumë më të ushqyer mirë. Të ushqyer mirë dhe me një glicemin nën kontroll. Po besoj është e qartë. I kemi shpjeguar të gjitha në mënyrë të përmbledhur edhe duhet të kenë qenë të qarta për gjithata që na kanë ndjekur.